vërtetë është se po mendohet sikur nuk po dojmë. Po në fakt që kuptoj api arsyen pse është deri me 15 janar, midis 15 janar dhe një shkurt, është kalkulimi i përfundimtar ndodh sepse janë këto parakushte. Fillimisht më lejo ta potencoj që dikon rreth 100 milionë euro i kemi më shumë për paga në vitin e ardhshëm se sa çdo herë që kemi pas. Kjo rrjedhimisht rritje ndjeshme do të ketë. Çështja është se sa është vlera specifike varet nga këta parametra. E parë është ni është sa shërbys i ki, domthonë sa shërbys publik i kemi. Ne i kemi dikon të lejuara me ligj, i kemi dikon rreth 86.000, kurse aktualisht i kemi 82.000. Varet sa i integrën në sistem. 4.000. Do të thotë e para është sa është numri final i tyre. Aktualisht ne i kemi 82.316 shërbys publik që janë në ligjin për paga. E dyta, kjo duhet definohet në vitin, në fillim të vitit tashëm, pse? Sepse ekziston një projekt paralel i racionalizimit të agjensive, është kuadër të reformave të BE-së dhe pak i ndikon këta numra. Edhe në drejtësi edhe kështu me radhë, por vjen te numri përfundim. Kalkulimet e juaja deri ku mundet mendojnë? Pra tash, e dyta që pëtaja pjesht, mrena tash, mrena sistemit, si kategorizohen këta, se ne e dim të avanin, ne e dim që 100 milion euro kushtimisht janë më tepër. Ne dim që do të ketë rritje të ndjeshme për kategoritë të caktuar. Edhe me ligjin e caktuar me që ministri, domethënë. Tash kur vjen kjo? Në ligj të buxhetit aty përcaktohet që pasi të bëhet ky klasifikim final, që në besoj midis 15 janarit edhe një shkurtit kjo. Tek atëherë kanë më ditë. Unë e besoj që po. Vjen plotësim dyshimi ose amendamentimi i ligjit të buxhetit, se kështu është metodologjia, edhe vjen edhe propozohet. Unë besoj që kjo do të bëhet. Tash, në kuptim të kategorive, çka unë gjykoj është sipas asaj renditje mjek, ushtar, polic, arsimtar, zjarfex, këto janë figura ose po edhe në shërbim civil, dhe të të janë kategoritë të cilat janë më të favorizuara në kuadër të koeficientit, që shika para po. Koeficientet e njëjtë, po. Ne kam një problem, zotë Dinja. Domethënë, ata 82.000 zyrtarë publik që i ka shteti jon, ata e din momentalisht vetëm edhe një anar sa kanë me pas rrugën. Po. Për ata është po ditun sa ka me qenë rruga tyre për muajnë shkurt. Në muajnë shkurt pezojnë për merët vesh vlera koeficientit dhe ata kanë me ditë sa ka me qenë rruga tyre vetëm prej shkurtit edhe deri në 10 orë. Në 10 orë. Sepse ligje për bëgjet vjen aq. Ata janarin për e përfshi. Jo, nuk e përfshi. Jo, këtë janar me gjatë nuk e përfshi. Mund më kune retraktive, po nuk është e rëndësishme ajo. E rëndësishme është që zyrtari jonë publik, dhe me thonë, nuk e din sa ka me qenë rruga ati për muajnë shkurt. Ka me qenë një element elektoral e rëndësishëm kjo. Sepse nuk e din vlerën e koeficientit. Relativisht prap nuk e din sa ka me qenë rruga ati për vitin 2024, sepse kjo prap ka mu vendos me ligjin për bugjet. Edhe kjo krijon një farë mundësie. Pa për një lëmëse kemi kalu kohën pak. Se cila parti politike është më rëndësime e definu qëto. Ligji për paga, ligji për bugjet, edhe është një ligj tjetër, si që ligji për menaxhim e financa publike, këto interpretohen në ndërlidhshmëri. Që ka thot ligji për menaxhimin e financave publike është që rritja e pagave duhet të reflektoj rritje nominale ekonomike të vitit paraprak. Edhe ashtu, kur e merti, që mja u shpjegu dhe shërbyse civile, zakonisht është ta që thot cila, do më në bastë të dënat që raportohen nga Agjensia Statistikave. Agjensia Statistikave i raporton të dënat e vitit paraprak, ato merën, integrohen, dhe të në kuadrë të propozim ligjit të buxhetit edhe vinë. Nuk është e vështirë dhe për mundit. Mirë pa, jo që ka është e rëndësishme. Është që ky ligj për paga, mendoj që është një nga rritjet më të mëdha të Kosovës. Nëse sërzon gjykata kushtetuese.